I am speechless. I think Jam pa fjalë. if I had very good judgment, Mendoj që I would say nothing at all. po të kisha një gjykim shumë të shëndosh, nuk do thosha asgjë. I'm overwhelmed. So Prime Jam vërtet ministers and pa fjalë. Kryeministër, ministra, zyrtarë të tjerë të qeverisë të nderuar, all the people të ftuar e të gjithë popullit shqiptar who've been part of this great day, që kanë qenë pjesë e kësaj dite të shkëlqyer. Dua t'ju falenderoj për një moment që do ta ruaj si thesar për gjithë jetën time. It's been now more than 10 years since my wife as secretary. Ka më shumë se 10 vjet që kurse bashkëshortja ime erdhi këtu si sekretare e shtetit. Always asking her, how are you Dhe doing? gjithmonë e pyesja si po ndihesh, si po shkon, sepse gjithmonë doja që të vija. And I feel that even though I am a Dhe ndjej se edhe pse private citizen with jam një qytetar privat, pa asnjë pushtet publik, I can speak on this mund matter for të the flas për këtë çështje në emër të popullit amerikan. without regard Lidhur me këtë, to our political parties, our philosophical Për- differences, partitë tona politike, dallimet tona filozofike, sometimes religious conflicts, ndonjëherë edhe we are kundërshtive tona fetare. Pavarësisht, ne jemi të angazhuar për lirinë, forcën, integritetin dhe të ardhmen e Shqipërisë. and I am very grateful for what Jam shumë mirënjohës për atë çfarë kryeministri tha lidhur me Kosovën. he knows and many of you know. Ai e di e shumë prej jush e din që unë dhe Hillary jetojmë në New York, 30 milje nga qyteti New Yorkut, që është vendi me përqendrimin më të madh të shqiptarëve në Amerikë. Down the street, Nuk bëj të eci rrugës pa i parë. Ishte në fakt shumë për të qeshur kur erdha këtu sepse dikur, një javë përpara se sa të largohesha, po ecja dhe kalova great Albanian restaurants in our little town, and bri 3 all these people restoranteve shkëlqyera shqiptare dhe njerëzit dolën jashtë dhe filluan të më tregonin për agjendën këtu. E dinin më shumë ata se çfarë do të bëja unë këtu, se sa e dija unë vetë. a week before I left. Pra një javë përpara se sa të largohesha. I want to say also Dua po kështu, thanks to the Prime Minister for his remarks about t'i them faleminderit kryeministrit për fjalët e tij lidhur me politikën time e qasjen e rrugës së tretë, të cilën Toni dhe unë u përpoqëm ta ndiqnim. Për mua spaku është më shumë e rrënjosur të ai çka është qëllimi i politikës. Jam shumë e nderuar që edhe Dhëndrim është këtu me mua sot, bashkëshorti i vajzës sime. was Chelsea got Dhe gjëja e fundit që ndodhi para se sa të vinte këtu ishte që Chelsea na bëri me 3, pra na nxori tre fëmijët e tij dhe 3 niprit e mi në telefon dhe ne mundëm t'i shihnim. Dhe në fakt më kujtoi se cili është qëllimi i gjithë kësaj. Kur dëgjoj kaq shumë nga këto gjëra që thuhen sot në Amerikë e në mbar botën, divide us. që kanë synim vetëm të na përçajnë, vetëm të na bëjnë të kemi frikë nga njëri tjetrin, vetëm për të justifikuar Otherwise, unfair treatment. një trajtim i cili është i padrejtë. When I saw it happening Kur e pash in Bosnia and then in të Kosovo, ndoshta në Kosovë, në Bosnjë, gjithë ato vite më parë kur isha president, e pash të ndodh si djalë i ri në vendlindjen time. I did right to go to school with me. Për fëmijët që ju mohoi e drejta që të shkonin në shkollë me mua për shkak të racës së tyre. Every time I have seen Sa herë e kam parë këtë gjë në jetën time shumë të gjatë.
kurrë nuk ka pasur lidhje me të vërtetën në zemër të vetë, por është bërë për të fituar pushtet, dominim dhe kontroll pa asnjë llogaridhënie nga ata njerëz të cilët shtyn kufit e mendojnë se disa njerëz janë krijuar të epërm nga Zoti. Për të gjithë ju në Shqipëri sot, për ata për jush që shërbejnë në qeveri dhe ata të cilëve ju shërbehet, për rinin e jashtë të zakonshme dhe pranin e grave në këtë qeveri, për të rinjt mbres lënës që folën, disa prej cilëve mbanin emrin tim e disa të tjerë emrin e familjarëve të mi. Ju kërkoj të mos shkurajoheni përballë asaj çfarë po ndodh. Sepse këto probleme i kanë rrënjët te një impuls që është më i vjetër se shtetet kombe, është më i lashtë se edhe besimet tona fetare. Ka pasur gjithmonë një frikë se në momentin që do të shkojmë për tej llojit tonë diçka e keqe mund të ndodhe. E themi këtë duke i mbajtur larg tjetrin. E sërish, pa shihin e këta fëmijë. Gëzimi më i madh në jetë ndodh kur ne hapemi ndaj mundësisë që çdo person i vetëm mund të marrë. Edhe një herë, e kam të vështirë edhe të them diçka për atë çka është bërë e thënë sot, përveç se mësimi thelbësor i jetës time, mësimet thelbësore të jetës time në politikë nuk janë ato që mësova në universitet, apo edhe në valën e zgjedhjeve. E në salonet e diskutimeve të qeverisë. I kam mësuar kur isha vetëm një djalë i vogël, që rritesha duke parë njerëzit jetonin jetën e tyre. Dhe jam ndjerë për herë se fjala dhe nderi kishin një vlerë konstante për gjithkënd. Në këtë moment mendoj se është e rëndësishme që ne të pranojmë fort dhe qartë se dallimet tona kanë rëndësi, sepse askush nuk ka të drejtë gjatë tërë kohës. Dhe duhet të ndihemi të lirë, të shprehim ato, dhe duhet jemi në gjendje që të dëgjojmë njëri tjetrin. Por duhet të mos harrojmë se e vetmja mënyrë me të cilën vërtet mund të kenë vlerë dallimet tona dhe e vetmja mënyrë me të cilën do të lejojmë të gjithë që të kenë zërin e tyre është nëse themi fort e qartë se të qenit njerëz e humanizmi ynë i përbashkët vlen më shumë. Kam parë këto më shumë se 30 vitet e fundit të Shqipërisë i mrekulluar. Jam mrekulluar sepse kur isha i ri në universitet dhe studioja luftën e ftohtë, studioja botën komuniste, e shija Shqipërinë në hartë dhe paraqitej në çdo orë mësimi si një mister i pamat, e mbyllur ndaj botës, mos hyni.
Dhe më kujtohet kjo kur isha 18 vjeç, që I thosha vetes, a do të shkoj ndonjëherë aty? Pyes veten se si duhet jetë aty. Dhe kur nuk ma merrte mendja se do të vija si president, isha thjesht një njeri që vija nga një rrugë e gjatë, në fakt doja të vija të shifja historinë e këtij vendi dhe duhet mendoja që ishte I mbyllur nga bota. So today, I think you have given me a great gift. Mendoj që më keni dhënë një dhuratë mjaft të madhe, thjesht duke ju thënë përshëndetje, thjesht duke më lënë t'ju shoh. Because I have lived around Sepse kam jetuar people who sought to rreth drive stakes between njerëzve themselves and others all my që janë life, because përpjekur të I know ngrenë mure midis vetes e tjerëve gjatë now gjithë being jetës. sung around the world about E tani, subdivision. kjo kënga që këndohet në mbar botës për rëndësinë e dasive, mund ta dëgjoj, ta ndjej e ta shoh. When it's E gone, mund ta ndjej e ta shoh edhe kur s'është më. more gone in Albania than any place I have been. E në fakt, kjo është më e shkuar në Shqipëri se sa në çdo vend ku unë kam qenë dhe duhet jeni shumë krenar You have been që e keni rewarded bërë for këtë. it, and you will. Jeni shpërblyer për këtë dhe do të shpërbleheni. We'll Ndërkohë, argue about things. ne do të diskutojmë për gjërat. There's a spat going on in Kosovo now Ka një that I wish had never happened. mosmarrveshje që po ndodh tani në Kosovë që do doja që të mos kishte ndodhur kurrë. It's not my call anymore. Nuk është më But vendimi im, por kosovarët created those 4 towns for the I benefit krijuan of the Serbs. ato 4 qytete në të mirë të serbe për t'u dhënë 4 kryebashkiak më tepër. So I think they made a mistake not to vote. Kështu që mendoj se tani kam bërë një gabim It's easy që for të votoj. Mendoj se është e lehtë now in the majority për shqiptarët tashmë në shumicë try to use the moment që të përpiqen to make a point. të përfitojnë nga momenti But the real thing Për- we need to do të paraqitur argumentin e tyre. foolishness. Por gjëja e vërtet që duhet bëjmë është ta ndalim këtë marrëzi. Political issue can possibly be advanced Çfarë by how those çështje e madhe politike mund të avancohet living there. duke pasur tension. Ka njerëz që jetojnë aty. Ka nevojë të kenë një qeverisje të denjë. The citizens need to be told you should Dhe always vote. qytetarët kanë nevojë të thuhet ju duhet të votoni gjithmonë. Came from the UK. Unë sapo erdha nga Mbretëria e Bashkuar. Hillary and I were there a couple months Hillaria ago, dhe unë ishim atje 2 muaj më parë, celebrating the 25th anniversary duke kremtuar the Good Friday Accord. 25 vjetorin e marrëveshjes së të premte së They zezë. have a whole issue you don't have to Dhe deal ata kanë një problem të madh me cilin ju nuk duhet përballeni tani, që është with. When they started in Northern Ireland, kur there nisën were more në Irish Irlandën e Veriut, kishte më shumë protestant irlandez që donin të mbeteshin pjesëtar të Mbretërisë së Bashkuar. Por ishin të gatshëm të jepnin më shumë zë katolik të irlandez, të cilët preferonin të bashkoheshin me qeverinë e Irlandës. Ndaj të gjitha gjërat e tjera, të cilat kishin për zemër, gjetën një mënyrë për të krijuar një forum në mënyrë që njerëzit të ndiheshin se They didn't stop their disagreements. kishin They found a way të drejtën e qytetarisë. Nuk I ndalën mosmarrveshjet, por gjetën një mënyrë për të ndarë të ardhmen. about those Dhe në qoftë se mendoni little towns për këto 4 qyteza, a long way away from every modern scientific lab, shumë larg nga çdo laborator modern shkencor, divisive behavior, ku modelohet sjellja përçarëse që po e nxit botën sot, kryesisht sepse shumë vende drejtohen nga njerëz që preferojnë dominancën në vend të bashkëpunimit dhe në vend të konvertimit, e në vend të ndarjes së një të ardhmeje. Unë shpresoj ways large që and small, Shqipëria
në mënyra të mëdha e të vogla do të jetë në gjendje që spari t'i tregoj botës se si duket një ardhmë gjithëpërfshirëse. E do dëshiroja që e gjithë bota të shihte një video të shkurtër të gjithë këtyre fëmijëve. Është diçka që e merr për të mirëqenë, duket diçka normale për ju, por ka shumë vende në botë tashmë ku kjo do të ishte shumë e çuditshme. Nuk duaj që të nënvlerësoni kur fuqinë e shembullit tuaj. Ashtu siç dikur një student shkolle pyesja veten se çfarë ishte ky mur që nuk më linte të mësoja qoftë edhe një gjë për Shqipërinë. Mu desh të pyesja 10 njerëz se si të shqiptoja emrin e njeriut që drejton të vend, ishte një mister i madh. Tani çdo njeri i cili përjeton vendin tuaj ndihet pak më i madh, ndihet pak më inteligjent, ndihet pak më i gatshëm për të qëndruar. Ne e dim që ju ende keni probleme ekonomike, e di që ju luftoni me njëri tjetrin dhe argumentoni gjatë me njëri tjetrin. Jemi absolutisht të vetëdijshëm se ka sfida për cilat të tjerë do të bashkohen me ju që t'ju ndihmojnë që t'i përballoni. Me fjalë tjera jeni njerëz. Nuk mund të jeni të përsosur. Por mund të jeni në anën e duhur të historisë dhe në anën e duhur të njerëzimit. Kështu pra për mua, kjo nuk është thjesht një ditë kur kryeministri dhe populli i dhan një njeriu i cili nuk është më i ri, nuk ka më pushtet politik, një lëvdat për atë çka shumë kohë më parë bëri në mënyrë të drejtë për ju. Kjo është dita kur rikonfirmohet koncepti se njerëzit që bëhen bashkë përtej ndasive të tyre marrin vendime më të mira. E njerëzit të cilët ngulen e rrin vetëm me një grup. Grupet marrin vendime më të mira edhe se gjenite vetëm. Dhe kjo është diçka që mund të vërtetohet. Kështu që për mua, ajo çfarë kam më shumë për zemër tashmë është që niprit e mi të kenë një ardhmë më të shkëlqyer, që gjërat bëhen bashkë në vend që të përçahen, dhe ju ma keni bërë të qartë se jeni dakord me këtë. Unë i dëgjova ata fëmijë dhe më lanë pa fjalë. Mos harroni, nuk është për herë lehtë. Mos harroni, do të bëni gabime. Mos harroni. Dikush do të thotë diçka për ju që është e rreme, që është e pavërtetë, që nuk duhet ta thonë. Duhet të gjeni mënyrën se si t'i përgjigjeni asaj. Miku im, Nelson Mandela, që ka një dekadë që ka vdekur, ishte një gjeni për mënyrën se si përballonte sulmet kundër tij dhe u mbajt në burg për një kohë shumë të gjatë, por nuk kishte rëndësi. Çfarë do dikush bënte, çfarë do dikush thoshte, ai mendonte për mënyrën se si të ngrihej mbi të. Më kujtohet që dikur në një aeroport, dhe kjo vlen shumë për atë me cilën përballeni sot. Në momentin që apartheidi u shën dhe Mandela u nxor nga burgu dhe personat më ngjyrë të cilët kishin votuar për 300 vjet nuk i humbisnin dot zgjedhjet të gjithë, po shihnin
Mandelën dhe ai ishte në aeroport dhe pak të vajzë të vogël të bukur me flok bjon dhe sy bojshelli. Dhe shkon ai i thotë, "A e di se kush jam unë?" Ajo i thotë, "Po, ti je zoti Mandela." Ishte 6 vjeçare. Dhe ti je presidenti im. Ai tha, "Po, jam për pak kohë. Por në qoftë se studion shumë, e në qoftë se mëson shumë, e në qoftë se vendi ynë shkon në drejtimin e duhur, një ditë, ti mund të jesh presidente e Afrikës së Jugut gjithashtu." Dhe ishte një kohë ku ishte tundimi për të thënë shisik na kanë trajtuar dhe tani kemi pushtetin, kemi fuqinë. Ndërkohë Mandela i thot një 5 vjeçareje, e cila as nuk ka votuar për të, sepse ishte kaq e vogël dhe ai është thuajse 80 vjeç në atë kohë, që ajo mund të bëhet presidente. Kjo është ajo çfarë përfaqëson ju për mua, kjo është ajo çfarë ndjeva sot kur pash këta fëmijë sot. Kjo ishte ajo çfarë ndjeva. Duhet ju kërkoj që të vazhdoni kështu. Na duhen modele. E ndonjëherë është e lehtë që vendet të cilat kanë popullsi më të vogla e përrjedhoj mund t'i vazhdojnë, t'i shohin njerëzit si njerëz e jo si personazhe vizatimor dydimensional, do të heqin rrugën për ne. Qysh prej kohës kur kam lënë shtëpinë e bardhë, më kanë ndodhur 2 gjëra mjaft emocionale. Një, kur isha në një restorant në New York me 12 njerëz në një sallë private ku po diskutonim gjëra të rëndësishme themelore. Dhe një kamarier erdhi që të merrte porosin. Pa se kush ishte aty. Uli tabakan që kishte ujin dhe ul në gjunjë. Dhe më pa e më tha, "Fal teje, familja ime është gjallë." Dhe njerëzit e tjerë me të cilët isha nuk e kishin iden se çfarë po ndodhte. Kështu që ju shpjegova që ishte shqiptar nga Kosova. Po si e di, më thanë, po sepse thuaj se kudo në New York i qenë, në mënyrë të mirë. Por çështja është, ai u çua, foli pak me njerëzit aty, për jetën familjare, për atë çka kishte kaluar. Vazhdoni, kështu, mos i hidhni njerëzit poshtë, kur ju shgënjej, mos i trajtoni, rezistojeni tundimet që njerëzit trajtoni siç ju trajtojnë. Ju keni ndërtuar këtu diçka vërtet të lavdishme. Bëni që gjithkush që vjen në Shqipëri të shkojë në vendin e tyre me dëshirën që vendi i tyre të jetë më shumë si juaj. Dikur ju ishit një derë e zymt e mbyllur, ndërkohë që tashmë janë një derë e hapur. Faleminderit që morët drejtuese të gratë e OJQ-ve dhe i larguat nga shqetësimet e tmerrshme në Afganistan. Nuk e keni iden se sa e rëndësishme ishte kjo. Faleminderit për gjithë shka keni bërë, për të vërtetuar se ajo çfarë kemi të përbashkët është shumë e rëndësishme se sa ndasitë tona dhe se duhet të ndërtojmë një botë ku duhet bëhemi bashkë. Gjithë pjesa tjetër është muzikë në sfond. Më lini t'ju them që kur vjen në moshën time, pyet veten se pse shpenzojnë njerëzit kaq energji të shkatrojnë të tjerët për aq pak gjë. Ndodh shumë shpejt, jeta ikën, mbaron. Dhe gjithë shka vlen është nëse i ke lënë gjërat më mirë se sa i ke gjetur, nëse fëmijët kanë një të ardhme më të ndritur, nëse jeni bashkuar në vend që të ndaheni. A në këto kohërave ku jemi përballur me sfidën ekzistenciale që paraqet klima, ndryshimi i klimës për jetën tonë, për mënyrën tonë të jetesës,
Kur I thua po këtyre gjërave, gjithë gjërat e tjera nuk kanë vlerë. Today you gave me a great gift, Sot pra më dhatë një dhuratë të madhe, bigger even than the honor. më të madhe madje You let me see edhe se the sa nderi, future working më in latë a place të shoh where the past çfarë bëhet për të ardhmen në një vend ku e shkuara mund ta kishte vrarë. Vazhdoni kështu, Zoti ju bekoft.